si pas zhita gjasave, do të filloj kjo ceremoni. Deri sa të ketë diçka interesante nga aty, ne vazhdojmë diskutimin në studio. Ylber, drejton, suksesi i Norës dhe i distris treguan se nuk, nejse, po intonohet himni i Kosovës, kështu që kalojmë, ta respektojmë, e kemi një. Të nderuar të pranishëm, të nderuara shkëlqësia juaj, Presidente Republikës së Kosovës. Deri sa do të kemi fjalimin e Presidentes, Majlindës, Tonit dhe të tjerve, kthehemi me diskutim në studio. Nora Gjakova, Distria Krasniqi, treguan se jo rastësisht Majlinda arriti deri në këtë pikë dhe drejton Kuka për një mend kishte kriju një formulë që tani ka të shumë të trajner dhe jo vetëm që vinë në pej për të pasë e që ka edhe vinë në pej edhe thirin, do me thonë, në shumë se thrasin shpesh në për kampet ndryshme. Më starojmë, Kosova ka qenë me fatë në rastin e Dritën Kukës, jo vetëm, sepse më stishtë e Dritën Kuka dhe më sti refuzën të ato oferta që i ka pasë, mund t'ju them, 100.000 euro kanë qenë pytje, që nuk ka qenë bashkë në aspektin personal e letë refuzot, për për koncentru në punën e Kosovës, sot nuk i këshim pas këto suksese që i kemi. Në thonë, në atë periud, Toni ka qenë, ka pas dyrët e hapuna, po i di një dy oferta kanë qenë multimilion që të shteteve të maja. Dhe Toni qëndrojnë në Kosovë. Dhe Toni vendosit qëndrojnë në Kosovë, sepse kishte atë për kushtimin që nuk mund t'i lente këta fmi, po them kushtimisht, që të besnim pa përkrahjen e duhun. Dhe pastajrë suksesi i Norës edhe i Distrijas, edhe i dha vullet gjithë punës ti, do më thonë, gjithë ati angazhimit, sepse vërtet mund të kesh fatë me një sportist, të arrinë pastaj edhe Akili edhe tjertë, mund të kesh fatë me një sportist, si me thonë, të arrish një sukses, mirë, po të përsërit është këtë sukses, ma dje, vazhdimësi, të regonë se është kriju një shkollë, më starojmë në të kalumen shkolla e mundjes në kohën e Mentaza Alajbegut që ka nëzirë një, si me thonë, një teori të veçantë. Sigur edhe teoria tonit ka qenë shkolla cila pastaj me vite tona është mësu në sistemin Amerikan të mundjes ku në nivelin e kolegjive shumë i famshëm, do me thonë, garimi i mundësve. Unë besoj se në kohën e njëjtë, në kohëra tona, po du me thonë, në sistemin e njëtë kemi edhe tonin i cili ka nëzirë një teori të ri, ka nëzirë një kuadrë botëror, du me thonë, sepse nuk ka mundësi që në formë ashtë tjirë të arritë një sukses, ashtë madhë, të mos kesh ato substancat e caktume organike për të nëzirë, du me thonë, suksesin e durë, sepse mbi të gjitha, mos harrojmë, kushtet kanë qenë shumë më deste ku kanë ushtru, palestra, shpesher ka qenë eftofë. Ma dje, nuk i ka dalë hak deri tash shteti në lidhje me ndërtimin e palestrës së gjudës. Vetëm tash, do më thonë që... Tash ndërdu një palestrë me vërtit shumë një. Që shpesoj do t'i shërbej ma letë. Për Majlinda ka ushtru edhe në ftoht. Edhe me qarat lështa. Ndështë ta, kjo...